Mirëmbrëma nderuar të shikues, ju flas nga studio emisionit Opinion, si çdo të martë mërkur në orën 22 dhe të njëjtën në orën 21. Pamjet që sapo ndoqi takojnë eksaktësisht 30 vjet më parë, 25 prillit të vitit 1993. Dita kur Papa Wojtyla ose Papa Gjon Pali II mbriti në Shqipëri. Në fakt, për te thjesht mbritjes një pape, ishte vizita e parë e një pape në Shqipëri, e para për në historinë e Shqipërisë dhe njëkohësisht ishte shenja e parë e thellë e një hapje reale të Shqipërisë dhe përmbysjes komunizmit. Natyrisht nuk ishte thjesht për Papa Wojtylën ose Papa Gjon Palin II që të mbrinte në një vend, i cili për 25 vite kishte qenë vendi i vetëm ateist i globit. Kishte qenë një vend ku priftrinjt, hoxhallarët, klerikët e tjerë të besimeve fetare ishin dëshkuar, ishin pushkatuar, ishin vrarë, që gjitha objektet e kultit ishin mbyllur, një pjesë e tyre madje ishin transformuar në pallate sporti apo në depot kooperativave apo akoma më keq reparte ushtarake. Vizita e Papa Gjon Palit në Shqipëri ishte një mesazh të jetë i rëndësishëm, por mbi të gjitha ishte ndoshta mbulimi më i madh mediatik që Shqipëria kishte njohur deri atë ditë. Pothuajse të gjitha mediat e globit u fokusuan tek Shqipëria, një vend që sapo kishte dalë nga regjimi komunist dhe që padyshim ishte tronditse për pjesën më të madhe që atyre që e vizitonin. Ne do të kemi sot një emision për rreth 1 orë 40 minuta të fokusuar tek vizita e Papa Gjon Palit. Do mundohemi jo aq shumë ta shohim atë përmes syve të sotëm, kur natyrisht do të kemi shikim tillë, por duke e parë përmes imazheve dhe kronikave të kohës. Unë do jem në studio me i peshkvin e Rëshenit, i peshk Dom Gjergj Metën, Dom ta thash prap. Mirëmbrëma, mirë se erdhe i peshk. Por njëkohësisht, ne do të fokusohemi te një sër materialesh filmike. Intervista me i peshkvin do jetë diku tek 25-30 minuta, por pjesën më të madhe të emisionit ne do t'ja kushtojmë një dokumentari të ndërtuar nga televizioni francez, eksaktësisht në ditën e vizitës së Papës në Shqipëri. Ata kanë mbritur 10 ditë përpara, nuk e di nëse regjia mund të vendosë një pjesë të dokumentarit, ata kanë mbritur 10 ditë përpara mbritjes së Papës në Shqipëri, kanë vizituar zonat katolike, por dhe të besimeve të tjera në Shqipëri, kanë parë se çfarë entuziazmi kishte Shqipëria për rrëzimin e komunizmit, por njëkohësisht kanë nënvizuar një prej vendeve, shiheni, një prej vendeve më të varfra dhe më tronditse të globit në atë kohë. Më pas ata kanë ndjekur edhe ditën pra vizitën e Papa Gjon Palit, si dhe largimin e tij nga Shqipëria. Është një dokumentar autentik, i transmetuar vetëm 7 ditë mbas vizitës së Papës në Shqipëri, realizuar në atë kohë, pra është një dokumentar 30 vjet i vjetër, por shumë prej jush do të gjeni imazhet e asaj kohe që kanë kaluar ose imazhet e prindërve të tyre, ata që janë të rinj. Ndërkohë që ne kemi edhe një sër kronikash dhe do të kemi, përveç intervistës me i peshk Gjergj Metën, do kemi edhe një intervistë me imzot Angelo Masafrën, arqipeshkvin e Shkodrës. Por gjithsesi, do më besoj ju e mbani mend atë ditë apo jo? Patjetër që e mbaj mend, kam qenë një adoleshent në atë kohë, sapo kisha filluar ato hapat e parë, themi kështu, edhe në përfshirjen time në Kishë, sepse ishim rritur në një regjim ateist, dhe imazhet e atij njeriu veshur me të bardha që na transmetoshin nëpërmjet ekranit televiziv ishin diçka shumë emocionuese, diçka shumë e pamenduar nga ana jon. Atëherë mbaj mend që kishim edhe gjyshin, edhe njerëz të tjerë të vjetër aty dhe ata që papës vetëm emrin i kishin dëgjuar, por që tani e shihnin që ai kishte ardhur. Nuk po e besonin që mbritin në Shqipëri. Nuk po e besonin. Në fakt, unë kam mbuluar atë ditë vizitën e Papës në Shkodër dhe në Tiranë dhe mbaj mend që gazetarët e huaj më thanë që ky është mbulimi më i madh mediatik televiziv, pra i transmetimit direkt që Shqipëria kishte pasur ndonjëherë. Pra në 25 prill vitit 1993, Shqipëria ishte live, pra mesha e Papës, ishte live në të gjitha kanalet televizive thuajse të globit, të pjesës kryesisht të globit, për arsye se jo vetëm ishte eventi, ishte lëvizja e Papës, i cili merr vëmendje gjithandej, po ishte edhe mbritja e tij në një vend i cili deri 2 vjet më parë kishte të ndaluara besimet fetare. Edhe një nga vendet që kishte pasur përvojën më të keqe të komunizmit në të gjitha vendet e lindjes, duhet theksuar, kjo Shqipëria ka qenë hermetike dhe jo vetëm vendeve të lindjes, por vendeve komuniste kudo në botë. As në Afrikë, as në vende të tjera nuk pati masakra ndaj klerikëve. Dhe kështu që ky mbulim... Dhe Shqipëria nuk bëri dallim. Vrau katolikët, ortodoksit, muslimanët, po e quaj bektashit, se po i fuz brenda, çdo klerik që nuk kurseu askënd. Fakti është shumë interesante, ne do të për arsyet, po e quaj që të fusim në atmosferën asaj që po ndodh, po i lëm shikuesit të ndjekin këtë dokumentar, është i jashtëzakonshëm. Shumë momente kur po mundohesh ata shifja, më duket sikur nuk e besoj as vetë, më duket sikur ajo Shqipëri që shifja aty nuk ka ekzistuar. Në fakt, bëhet fjalë për qendrat e qyteteve, sepse sot skena të tilla mund gjesh ende në zonat e Shqipërisë, po bëhet fjalë për skena të tilla. Pra është Kanal Plusi që tregon se çfarë ka ndodhur në Shqipëri
në 25 prill të vitit 1993. E ndjekim dokumentarin dhe kthehemi me njëherë pjesën e dytë për të vazhduar intervistën me I Peshkvin. Un pape au pays des aigles. Jean-Paul II, le dimanche 25 avril, s'est arrêté en Albanie. Ce pays des aigles, comme le veut la légende. Brève escale d'une journée, mais de tous les voyages du souverain pontife, celui-là restera comme l'un des plus significatifs de la fantastique accélération de l'histoire provoquée par la chute du communisme à l'est de l'Europe. Les 24 heures passées par le chef de l'Église à Tirana et à Skoder effaçaient 45 ans, pourrait-on dire, de persécution. Pour la plupart d'entre nous, les premières images de l'Albanie ont été celles de ces milliers de réfugiés qui, à l'été 1990, se jetaient à la mer lorsqu'ils arrivaient en vue de l'Italie pour ne pas être renvoyés à leur point de départ. L'Albanie, petit pays pauvre, coincé entre la Grèce et la Yougoslavie, venait de vivre, à cause de la folie de ses dirigeants, près d'un demi-siècle coupé du monde. On n'y entrait pas, on n'en sortait pas. Le régime de Tirana avait même rompu avec Moscou et Pékin, jugés hérétiques. L'Albanie était en fait une prison de 3 millions d'habitants où toute croyance religieuse était un crime. C'était le seul État à avoir inscrit l'athéisme, la négation de Dieu, dans sa constitution. Alors la venue du pape a été saluée par tous les croyants, même les musulmans qui représentent 70% de la population, alors que les catholiques, avec 10% seulement, sont très largement minoritaires. Malgré en effet le délabrement actuel, l'Albanie sans industrie ne vit que des secours de la communauté européenne et des devises envoyées par ses travailleurs expatriés en Grèce ou en Italie. Eh bien, la venue du pape a été ressentie comme un symbole de renaissance. En 50 ans de communisme, toutes les églises albanaises ont été transformées en maisons de la culture ou en salles de sport. C'est donc dans les cimetières que sont célébrées depuis 2 ans la plupart des messes. Avant la dictature, l'Albanie comptait 300 prêtres, seule une trentaine ont survécu aux persécutions. Ernest Trochani a fait 18 ans de camp. Aujourd'hui, à 65 ans, il passe ses journées à courir la campagne. Dans les villages en majorité catholique, chacune de ses visites est attendue avec ferveur. La foi désormais se vit au grand jour. Masi gati shumica gjithë popullit ardh, edhe pse do janë pak larg të ardh. Po fillojmë meshën shajte. Mesha shajte dini është ripasqyrimi I jetës Krishtit. Panashtin dogëm dhe vërtet fejet, që kush nuk e beson, besimin fetar, kristian, aja është I mallkum. Kjo dihet. Jena të bashkum shpirtnisht në misterin e madh. Dikush e ndoshta mund ta ketë vështirë me e kuptu. Elektricitetin kur kush në botë se shef. Por shohim të gjithë fenomenet e elektricitetit që drejtojnë elektronikën. Dhe këto liq krijojnë e pasqyrojnë mallnin e Zotit krijues. Duhet më të menditin shpirt. Qëllimi më I parë ishte në rit këtë glob, në këtë tokë. Më falë në Zotit për të mira që I ka dhënë, më lut në kanë të gjithë vllazën, të kanë kryveprat e Zotit. Në mentatit e të virit e të shpirtit shajt. Amen. Populli. Ditë tjetër, biljarë këta. Është këtu I vendet e Dëmjaç. Dëmjaçi po? Edhe këta fëmijë kanë kontribuar për këtu. Edhe fëmijë kanë dhënë zati. Po. Fëmijë, prende dy. Që djarit çfarë? Kjo racioni. Racioni ju. Zoti dhashnet. Nuk kanë asnjë më mos këtë punë. Është një shumë simbolike. Jena të varfën, komunizmi na la shumë të varfën. Ka sa kanë mundësi? Shpirtin e kanë të madh, po buxheti është
Аж minimal, minimal. Видиш, вітаємо. Перепуньте. На секунді камери, на сніг. Nicoline, 25 ans, sera prêtre en l'an 2000. Il étudie à Shkoder, dans l'unique école de séminaristes du pays, ouverte il y a 1 an. C'est la nouvelle génération de prêtres qui va assurer la relève. Il retourne tous les week-ends dans son village pour enseigner aux enfants les premiers rudiments du catéchisme. Alléluia, alléluia, alléluia. La nostra festa non deve finire, non deve finire, non finirà. La nostra festa non deve finire, non deve finire, non finirà. Alléluia, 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 alléluia. Vila che Sous la dictature, l'église du village était devenue une maison de la culture. Aujourd'hui, faute de prêtres, aucune messe n'y est célébrée, mais l'endroit est redevenu sacré. Kjo është truporja e Zojës Bekune. Pra, 25 vjet kanaj në Leke. Këta priftin që janë këto rujta. Këta priftin që janë këto, këta janë famullitarë që ka pasur kjo famulli. Kjo është Dom Nerezadeja që u përshkatu prej regjimit komunist në vitin 25 mars prill 1945 nga regjimi komunist. Ky vdiq në vitin 1989, vdiq në burg dhe sot eshnat e tia nuk gjenen, eshnat e Dom Pietrit dhe Dom Detmaq nuk gjenen sot. Allah s'kana mujt mi zbulu eshnat e kënu. Unë do të neku shemojnë e këti që të gjithë njerëzve që edhe duke marë shemojnë e të nëmështarve edhe shemojnë e arqëtem do të mundohem që popullit në të ardhmen, popullit në të ardhmen t'i sjellë paqen dhe dashnin e Jezu Krishtit. Bessara a 18 ans, elle est étudiante en langue française. Ses parents sont tous les deux médecins. À eux deux, ils gagnent 5000 lek, l'équivalent de $50 par mois. Ils peuvent désormais faire leurs courses dans de petits magasins privés, ouverts souvent par des anciens de la nomenclatura, les seuls à disposer d'un peu d'argent. Aujourd'hui, en Albanie, le problème n'est plus le ravitaillement, mais les prix. Ça coûte combien des Sahara, 1 kilo de pommes de terre? Ça coûte 15 lek. 15 lek. Bon, ça semble pas trop cher, mais c'est, en effet, oui, c'est un peu. Ça représente combien par rapport à un mois de salaire?
En 2 semaines, on prend 1000 lek. Et 1 kilo, ça fait 15 lek. Mais si on compte la viande, le pain qui coûte 25 lek et tout ça, alors ouais, c'est trop. Des bananes, on ne mange jamais. Jamais, parce que c'est trop cher. Trop cher. Une banane, ça coûte 20 lek. Et si une personne mange une banane, alors ouais, il ne faut pas manger d'autres fruits. Bon, il faut compter même qu'il y a d'autres membres dans la famille et tout ça. Et c'est généralement, on mange des pommes, des oranges, ça c'est normal. Et les autres, non. Non, on ne goûte pas. Myriam et Victor Bruschetti font partie de la troupe de théâtre de Shkodër, la plus ancienne et la plus connue d'Albanie. Ils sont comédiens ici depuis 30 ans. Victor a même reçu le titre d'artiste méritant, l'une des plus hautes distinctions du métier. Aktori e kaftë që është I njohur nga gjithë. Ne na njohin shumë më shumë se sa I njohin ata. Shumë më tepër. Në këtë drejtim është në gjithë botën edhe tek ne. Pendant la dictature, c'est le parti qui imposait les œuvres et les metteurs en scène. Pour la première fois, Victor et Myriam jouent dans une pièce choisie par la troupe, un drame religieux d'un auteur méconnu, le jeune Wojtyła, aujourd'hui Jean-Paul II. Camilla, au buona gati? Shkome tash vetëm e bë makiazhin. Vitor, ai hollën e së teksila? Tash do të shkoj të gjallë një së tekstil. Po natyrisht jam shumë I lumtur që lëshin të pjesë teatrale. Një herë në radhë parë ju nuk e kuptoni sepse një periudhë gjatë, po 20 e sa vjet, ne s'kishim drejt besonin tek Zoti. Dhe ishte krim me besu te Zoti. Mund dënohesh edhe me ligj. Po rëndësishme është që kjo dramë vehet me rastin e ardhjes së Papës. Po s'është vetëm kjo veç. Dikon shpirt, kur e kena mezat qirin, e shënkollit timzash, e kur I kena bo ata vë timzash, e kur I kena bo ata dete timzash, ne dishën shpirt në ka vlu, po e kena pas frik me thonë. Që që për zotin nuk di gjo, me ton shpirtin të mbo me pas mundësi me hap 500 copash zemren, e kisha hap sot një këtë dramë. Ku ka gjo më të madhe? As në andra, as në ka shkun me në njerë, që do të vi një kohë, që unë të los një dramë pa. Shqip. Apo s'tash kështu? Kjo është e vërtetë. Cila ishte një nga mënyrat me të cilat ju I opozoheshit diktaturës? Periudha më e diktaturës është simbolizu me barcaletat politike që përshpëriteshin vesh mjes kur vishim mes njëni tjetë, domethënë ku ishim shokët më të musht, me thonë një barcalet. Për shumë gjoja e bukur shumë domethënë që ka me është ajo puna e krapit. Puna e krapit. I thot, shkoj njënin të ura bunë, zuni një krap. Edhe I gëzum një krap të malë dhe të kilsh, edhe I gëzum me qoj në shpi, e unin kra, I ku në shpi. Pra I thot shokë që të morë shatë keqen, kam zonë një krap 10 kilesh. Shpej, nëse furnelen me vejgurit. S'kam po shumë zotin, I thot e shokë. Që me s'ke, vetë me furnelen me koren. S'ka koren, s'ka drita. Nëse pra me dru, s'ke në as I gram dru. Krapin kraj, të ura bunës, plum nuj, krapi futet me në që në krytë, rofë partije në vërhoxha që më shtu një edhe një. Kena përtë ko. Go për të.
toestel kwam je te genezen. Men drinkende zwete lampes, stuurati duke dure daar. Sutes gordelons in me passu diode ne trupinati. Niekra, alle flokte lagune piazzoni in tablon. Possa essa riprendere con fiducia il suo cammino in grande fervore, in comunione e in testimonianza. Les parents de Nicoline sont cultivateurs. Depuis la privatisation des terres, ils possèdent quelques champs de tabac. Malgré les persécutions, la famille a toujours respecté les rites. Nicoline a ainsi été baptisée à l'âge de 2 ans par un prêtre venu en pleine nuit, déguisé en femme. Aujourd'hui, un fils séminariste, c'est une belle revanche sur le passé. Und wij zouden het niet staan. Is dat ons mee is er dan gaan? Maar ze niet, maar dat je het niet hoort, je dat geen schijn door. Zemmer Christus, kruisi Christus zo, dat geen door ze me gaan. Wie ook zo communisten tegen, dat men nog in Sime maar vreemde maar hier, je moet nog eens stoen dan door. Klosa zei, Brunen sahatat Zurisian, pe Zwitserland, kto sahatat Kishinishai de Bukur, to sahatat un sambate sahati nepshum vler, kryci cikishtekto, kryci cikishtekto, kryci kto konorat, kel shajdi kryci, kam 20 vjet. Edhe këto të shinë me ma marë policia atëherë në atë kohë, unë ma vleri ka ma se kishte kryqin se si orë. Unë kam pas shumë të kalajt punën e djalit, se kam vlerësu, se në kena pas rastin me vlarën, që vlau ishte në seminar, edhe partia komuniste e hoqi, përfitoj për i shkollet, edhe doli arsimtar. Na i 7 vjetë arsimtar, po si mja ba me i kofinin se ishte rrahum, edhe s'mund ikte për me dalë prift. Bani një plan që mu gjoja mu mythnuj, po si shetë hallit nanë se babs, edhe këto s'mund eci. Jo sol fati e qunin Malcina, edhe e qunë arsimtar, atje djeti dhenin në përshtatëshon edhe u arratis. Mu ma duke thjesht, a i ka kalu vlau, që në kena nejnë gazet do me hanë për i ti që gjarmin e nguar ta një jetën. Puna djallit, shqyqirë që i erdi koha edhe po shkon kështu. S'besot që komunizmi s'pona i kur. Ce soir, Dessara reçoit une amie. Soirée consacrée au récit de voyage. Toutes les deux, pour la première fois de leur vie, sont parties à l'étranger. Dessara en France, son amie en Italie. Le seul lien avec l'étranger, c'était jusqu'à présent la RAI, la télévision italienne. Malgré les interdictions et les tentatives de brouillage, tous la regardaient. Que représentait la télévision pendant toutes ces années? La télévision, bon, la télévision albanaise, vraiment rien. La télévision italienne, elle représentait tout. Tout, vraiment tout. Tout ce que je sais, je peux dédier à la télévision italienne, oui, vraiment. Même si tout le monde disait, donc ceux du parti et tout ça, disaient que là, à l'étranger, on fait une vie vraiment difficile, on n'a pas de quoi manger, de quoi s'habiller. On voyait le contraire tout à fait à la télévision.
on se rend compte, bien sûr, que c'est pas la vie réelle à la télé. Il y a quelque chose de faux peut-être, mais quand même, c'est tout à fait différent de nous. C'était autorisé de regarder la Non, on ne pouvait pas. Chaque fois, par exemple, que quand on sonnait à la porte, on était obligé de changer de chaîne. Parce que si on voyait qu'on regarde la télé italienne, alors, oh mon Dieu, ça passait vraiment mal. Depuis son voyage en France le mois dernier, Dessara est devenue l'héroïne de son quartier. Tous veulent connaître ses impressions. C'est en gagnant un concours de français qu'elle a pu venir 3 semaines à Paris. Kurse unë tham që më e bukur është Shqipëria. Patriote pse? Jam bën 50 vjeçare. Kështu jam bën mjekë. Bashkë me burin tim, bashkë me Ata dritat e Parisit. Ata njerëz që çanto. Krilin. Kur kena hypat natë, hitën ka dytë. Nëse turisti pa farë, smaroshin turistët, të hypa të sipër, edhe ishin tanë dritës shro. Ishte ai invalid, ishte krokret arit, më thanë. Pa, që ti arit. Atë sejnë, tanë ata njët me automotorën e fikë që ti kërë ta atarin. Mi qësë rash. Jena shumë mrafa. Edhe është gjyna, sepse as na mohon inteligjenca, as na mohon vullneti, as puna për t'ja arritë asaj. Po kur s'ki pare, s'ki kur gjatë. Që punojmë shumë dhe s'marrim asisë. Po nuk është nevoja për me shku file në fund, se me thanë, me mbritë atë të pika ma në altë të gjatë. Po pse, nësë jena diferencu nga popullit e tjerë, s'na mohon gjatë. Ja, dakor. Për shembull, merr familjen tonë, për shembull, në familjen tonë janë 2 mjekë. Babi edhe mami jote kanë kaq kohë që kanë punu, edhe konsiderohen ndër familjet intelektuale që më thënë jena i shije mashtu, dhe pra kur vjen muna me rrogën që kena, me atë të ardhunat që ashtu, vetëm... Ose ma me buktat me të. Le dernier feu d'artifice à Shkodër, c'était il y a 10 ans, pour la fête du parti. Pour la venue du pape, la ville a puisé dans ses vieux stocks importés de Chine. Dans les villages près de Shkodër, on n'a jamais oublié la religion, même durant les périodes de grande persécution. Dans la famille de Nicoline, on a toujours essayé de pratiquer. Aujourd'hui, Nicoline est séminariste et bien sûr, il va assister à la messe de Jean-Paul II. Faute de moyens, il fera le chemin à pied. Del momento del zing della porta. Toute la famille s'est réveillée pour assister au départ de Nicoline. Les parents n'iront pas voir le pape à Shkodër. La ville est trop loin, à 3 heures de marche. Kur e kam pa në fotografi papin, para këtij fotografi, kur e kam pa, jam knaq, jo me mrit me pa papin me sot, ashe ku jena I herë. Ka papin. Të lumë dora për I Zotit kjo, do të shpirët e shenjës të kjo. Inshallah na prihet mua këja ditë, e na bekoj në I papë që vjeti ko. Hadi ditën e mirë. Ditën e mirë.
Ditë kërëja. Sa të ne shumë i gëzumë, edhe natyra është duket e buzëqeshëm. Natyra është shumë e bukur, është edhe e qetet. Pa zhurë, pa gëzonë, unë nehëm shumë i gëzumë, shumë i letë. Nuk ne kërë një farë dollit. Jam i gëzumë shumë, nuk mund të përshkrujtë. Aq i gëzumë jam. Vitë të fanë. Hadi ver. Condamné 9 fois, interné dans des camps pendant 26 ans, le père Youbani est devenu un symbole en Albanie et à l'étranger, le symbole de la résistance des catholiques. Il a même été reçu par le pape en 91. Aujourd'hui, il s'est fixé une nouvelle mission, recueillir des fonds pour l'église albanaise. Il accueille ce matin des hommes d'affaires italiens. E si dormiva sopra il tavolo del ragioniere. Facciamo così, guardi, nel lavandino, Oggi si perdona tutto oggi perché abbiamo la festa. Così che i cuori dei governanti sono nelle mani di Dio. Quando noi facciamo dei peccati, il Signore permette che i persecutori ci puniscano. E noi albanesi eravamo troppo peccatori e il Signore ha permesso al tiranno a perseguitarci fino al genocidio radicale. Poi quando abbiamo lavato i nostri peccati ha detto a Gorbaciov basta adesso perché hanno lavato i loro peccati, basta adesso è più che sufficiente. Ecco, sa che qui prima della data 4 novembre 1990 era la mia catacombe e qui facevo tutti i servizi pastorali, benedicevo i matrimoni, battezzavo i bambini, celebravo anche la messa in questo altare. Sì, e qui veniva riempita tutta la mia camera, il corridoio, tutto pieno di gente e io facevo delle omelie. Ogni giorno 3-4, qualche volta anche 10 omelie al giorno. Perché uno veniva, l'altro partiva e così era sempre piena poi un certo giorno il 4 novembre sono venuti un certo Marco Morano, un autista della poliambulanza di Scuse, e mi ha detto basta celebrare di nascosto, vieni perché sono radunati 5.000 persone al cimitero, aspettano a celebrare la prima messa in pubblico. E tutti piangevano, erano lacrime di gioia e di tristi ricordi perché un cimitero profanato, rotti via croci. Là presso il cimitero erano stati fucilati il fiore dell'intelligenza del nord e così tutti erano commossi. Victor et Myriam ont joué plus de 200 rôles. Mais c'est chez eux, pour leurs proches et loin des oreilles du parti, qu'ils ont interprété les auteurs qu'ils aimaient, Prévert, Shakespeare ou Brecht. Një dëshirët e mëdha të mia ka qenë që unë basha regjisor. Cila është teatri, sigurisht. Cila është arsyeja ime që unë e kam marrë? Unë ardha me ëndra krejt tjera, se ishte një teatr shumë i mirë, teatri roman. Erdha edhe me dëshira shumë të mëdha
për të bëjë një teatr të vërtet, një teatr ashtu si ç'mund ta bëjmë ne shqiptarët. Kemi shumë mundësi në punu shumë ne shqiptarët për ta bërë atë teatr. O me ba atë që unë dëshirojsha me ba, ose me ba atë që kërkuaj. Atë që kërkuaj nga partia, si po themi ne tash, unë nuk e bana. Sepse nuk isha dakord me të në asnjë mënyrë, nuk isha në asnjë mënyrë dakord. Edhe në fund vendosja që unë ta la regjin, mos merre me regji fare. Se po të marrësha me të regji, po të marrësha me regji dhe të bajsha atë që kisha dëshirën, mund të përfundojsha o në burg ose rrugash. Kështu që jam marrë si aktor. Kam punu thjesht si aktor. Do të thoj një rast tjetër. Unë kam një, në familjen tëme, kam një aqë. Ai ka qenë në burg, ka qenë 20 e sa vjetë në burg. Kishe një shfaqje shumë të bukur, Gjaku i Arbrit. Kishim vënë teatr dhe aty kisha një rol shumë të mirë. Mora 2 biletat edhe shkova me ja që më shpi aqës. Dhe të 12 vitorit, e tha aqës të kam pru 2 bileta, si kur të vitet baba jem me më pa. Edhe më tha, mu vjen shumë mirë që ti më ke kujtu, vetëm sa unë kur nuk shkoj, unë nuk e di si është teatri për mrena, unë nuk e di si është kinemai për mrena. Unë nuk shkoj as në kafe, as kërkun nuk shkoj unë. Pse më raqë? Sepse me bë me ardhën teatr, për me të patu me tonë dëshirën të eme që kam, do të gjehet një njeri, do të më thojnë, ke ken të rolla 5, ke pas një njeri të rolla 4, para të jetë, ose 6, mas të jetë, edhe ti ke thonë kështu, do të gjehet një gja për me më futë prapë në burg. C'est en vélo que la mère de Dessara se rend à son travail à la maternité de Shkoder. Les 20 000 voitures d'occasion importées en Albanie depuis 2 ans sont encore trop chères, l'équivalent de 3 ans de salaire. La maternité de Shkoder est la seule de la région. Plus de 3500 enfants y naissent chaque année. Les 15 médecins travaillent dans des conditions archaïques. Sur les 6 couveuses de la maternité, 2 sont en état de marche. Il n'y a de l'eau que quelques heures par jour et presque jamais d'eau chaude. Kam një të tjerë, për shembull, për aty në lines, panolines, që janë me përdorim të njëhershëm edhe herë. Po kena përdorur ata dhe nuk kam të marrë. La maternité ne dispose que d'une salle d'opération. Tout manque, les médicaments, le matériel. L'Albanie a le plus fort taux de mortalité infantile de toute l'Europe. Që nana ka 4 ditë në membrana të plasme. Prandaj patjetër duhet që të futet e gruaja në operacion me qëllim që ekzistonte rrezikshmëria e infeksionit. Po, përgjithësi po. Megjithatë, varet si mas rastit, kena pasur muese që na ka munguar të tjerë, sidomos për ato sekset që bajnë me narkozën endotrakeale, kemi problem se shpesh na mungon oksigjeni.
Pendant un an, les habitants de Shkoder sont venus travailler bénévolement à la restauration de la cathédrale, transformée par les communistes en salle des sports. Ils n'ont pas eu le temps de finir la sacristie, c'est donc sur le parvis que les prêtres s'habillent. Non possono prendere fotografie né prima né durante né dopo la messa e devono togliere i paramenti solamente dopo il Regina Coeli. Vedetevi qui vicino alla porta, dovete distribuirle, tu stai così, un altro le dà, iniziando con i sacerdoti albanesi. E ancora che non ha avuto la stola! Non lo fa. La stola! Vado bene? Victor est catholique, Myriam est musulmane. Mais comme pour tous les Albanais, leur joie de voir le pape ne s'arrête pas à ses subtilités. Si do dalësh me prut papen, nuk e kisha dëshu kurrë për jetë. Kurrë për jetë, asta umrat. S'ke pas guxim me Me jo mama ashtu. Aha, haqë kom. Kam pa tandule, kam pa Tanë bukur. Si që marë papa gjemë, ne i vëm në këmë në mërë të marësha. Po të kënë të shpo gjemi, Po në të shto ma shumë që të eci, ma shumë kalablëk e në me gjithë. Edhe qatë gjë amarë, nuk gavon katolike musliman tonë një vaj. Gjithë zbashku. Tonë bashkë? Gjithë zbashku, një mërkulli është. Një atmosferë mërkullishme. Po më vite po shojmë gjëna, i to kam halin. Po shojmë gjëna, vetëm të shira po. Ja, është bukur se është një organizim spontan domethënë, kjo gjëja është bukur e spontan, po s'është se ka spontan më organizim. Kjo do të meqin historinë e kombit tonë një datat më të rëndësishme që mund të ekzistojë. Siç është 1912 apo vije fjala. Por ne është tash atëri ishte shtirimi i kombit. Tash është shtirimi shpirtëror i kombit tonë. Është gjëja më e madhe që mund të ekzistojë. Si ke një me? A ke një mirë? Si duke se e një mirë? Edhe si ke një shpirë. A ke një mirë dhe? Si ke një pa shpirë. Le pape devait arriver en hélicoptère à Shkoder. Il a finalement décidé de venir en voiture de Tirana, la capitale, 100 km de petites routes à travers les villages. Je sais pas. Quelque chose, ça m'ouvre là-dedans, mais je sais pas. Mais moi, je peux pas décrire. C'est quand même quelque chose de beau. Ouais.
Les invitations pour la cathédrale ont été distribuées au compte-gouttes. Seuls 2000 privilégiés peuvent suivre la messe. Invitée d'honneur Mère Teresa, qui est d'origine albanaise. La messe est retransmise intégralement et en direct à la télévision, une première en Albanie. Durant la première messe, 4 novembre 1990, 50 000 personnes pleuraient par la joie et par l'émotion. C'est-à-dire la première messe était plus émouvante que cette date mémoriale historique de la première visite de notre pape en Albanie. Parce que je ne veux pas aucune qui pleure ici. Moment important de cette messe, le pape ordonne 4 évêques, 2 d'entre eux sont de Shkodër. Pour les jeunes de Shkodër, les distractions sont rares. Ni shopping, ni cinéma. Ils se retrouvent donc le week-end dans les appartements. Dessara est venu fêter les 18 ans d'un ami. C'est la première fois qu'on voit un bel anniversaire avec la table là et les bougies. Oui, on l'a vu seulement dans les films. Vraiment, c'est quelque chose de très beau. Mais toujours qu'on rêvait, on disait par exemple pour tes 18 ans, qu'est-ce que tu veux qu'on te fasse comme cadeau? Une tarte avec des bougies. Tout le monde était comme ça, entre amis. Et voilà, lui, c'est son rêve, c'est réalisé. Oh, если ты гости помните, ты Depuis 2 ans, le rock et le rap ont passé les frontières, mais les cassettes et les disques sont encore rares, réservés à ceux qui ont un peu d'argent.
Kurse unë do të thosha që nuk është brezi humbur. Brezi humbur do të thosha Ma tepër ka ona që jena. babës tem, nanës teme, po ne nuk ma mërë mëna senat humbur, edhe senat humbur. Kina humë shumë gjana. Kina humë shumë prej fëminjit, dila të qetit, në si që kanë fëmijë sot, ka shumë gjana që nuk është të unë, se kina përru. Unë të pakën për veti e një shumë në mesën ati në qefer, ati në lejve. Nëse atë përshlegun e malë, atë punere që kena pasur për pare kanë kalu, jena një moshi, nuk duhet mendojmë për fëminin tonë, na mendojmë për të ardhmen. Për dhe sa mendojmë për të ardhmen, atë kena kalu, atë kena si kratë fëminis. Që të shi nuk them që jena shumë mirë, po me atë sa janë mundësituna, ne i kërojmë vetit kushte me fjallë që të kalojmë sa ma mirë. Ju thatët mendimin që desha të shpresha unë masit të dhe Sara që përderi sa jemi në Shqipni, kene i shprej e popullojnë që duhet të rrim me kam në tokë. Kjo është Shqipnia. Ne duhet dim të jetojmë jetën sa ma mirë në këtë Shqipni. Po t'ishte puna për në Paris dhe të jetoshë ndryshë, do kishim dhe kërkesa dhe ne Parisit. E po flasim për jetën që... Dernière étape pour Jean-Paul II à Shkoder, le discours au balcon. Le premier vrai contact entre la population albanaise et un pape qui a toujours dénoncé les persécutions communistes. Non posso non salutare una persona molto umile, è Madre Teresa di Calcutta. E anche ai tempi dell'isolamento completo dell'Albania c'era questa umile religiosa, questa umile serva dei più poveri che portava in tutto il mondo il nome della vostra patria. Fjala e babës për mua ishte një shpresë që më shtyn edhe më tepër, më nxit edhe më tepër. Unë jam krenar me këtë fjalë që sot mora. Kjo fjalë mua më ringjall sot, më ringjall. Pra më rilind edhe një herë kjo fjala babës që më mori mua. Ma shton forcën që unë seminarin ta vazhdoj deri në fund. Nuk është vedja letë shumë vedja letë. Duket si kur më kënë dalë kratë për të rajtë. A shumë duket. Pas la gloire de ce monde, le pape est parti, nous a incontré tout le clergé albanais, que papa i ka të kutan prisit e mërgeshët shqiptare që kanë përbalu persekucionin, terrorin e ndërhoqës, na ka përgëzu, edhe na e falnerume që a lutë për ne, na ka animu moralisht, edhe ne shumë ekonomikisht, tash një për animon me ripartikisht, në njavë edhe njëherë. E kështu, duhet me këtë hovë që na ka vanë, me këtë entuziasm, duhet të marrë një 5 vjetë. Ma një mas 5 vjetë e thasën për me na inkuraju. I thasë, nuk është ka më njërë. Papa, helikopter, papa.